Inspektoriati Kombëtar i Mjedisit dhe Territorit po vazhdon sërish operacionin për rehabilitimin e rreth rrotullimit të aksit Fier-Rogozhin. Qinë orët e para të mëngjesit, fadromat ka nisur punën për shëmbjen e ndërtesave 2 dhe 3 katërshe. Edhe këtë herë pronarët kanë dalë kundër vendimit për shëmbjen e këtyre objekteve. Pas debatit që patën me banorët e zonës, fadromat e IKMT-s kanë nisur sërish punën. Drejtuesit e IKMT-s bëjnë me dije se në këtë zonë janë parashikuar të prishin një sër objektesh disa katëshe dhe në disa raste do të përdoret edhe lënda plasëse.